Admir Zugaj është vënë në pranga nga policia gati 5 muaj pasi sulmoi me një granat një person në fillim të muajit prill në një restorant në lagjen Beslidhja të qytetit të Lezhës. 46-vjeçari banues në Manati u vënë në pranga në kuadër të operacionit të koduar Fitili, pasi policia thotë se mori informacion për vendodhjen e tij. Sipas dosjes hetimore, objektivi sulmit ishte 36-vjeçari Sokol Pepushaj, ndaj të cilit Admir Zugaj hodhi një ndezës granate. Shpërthimi shkaktoi panik dhe dëme materiale në restorant ku të pranishmit ishin të shumtë, por fatmirësisht nuk pati njerëz të lënduar. Pas ngjarjes, 36-vjeçari Pepushi është larguar pa njoftuar policin, por u arrestua disa orë më vonë dhe ndaj tij është ngritur akuza mos kallëzimi krimit. Dërsa Admir Zugaj tashmë do të përballet me drejtësinë me akuzat vrasja me dashje mbetur në tentativë dhe mbajtja pa leje dhe përdorimi armëve shpërthyese dhe municionit.